Çmendet moti në Itali, cikloni sjell shkatërrim në Bolzano. Mediat lokale flasin për një ciklon që ka përfshirë zonën, i cili po shoqërohet me Breshër, erra të forta si dhe shira të rëmbyeshëm, duke shkaktuar përmbytje dhe shkatërrim. Nga fotot mund të shihen pemë të rrëzuara dhe sasi e madhe Breshëri në rrugë, ndërsa nuk bëhet me dije nëse ka të lënduar nga banorët.